Vëmëro DPMN ka vazhduar akuzat drejtuar pushtetit në lidhje me aferën prona sekrete e cila ka të bëj me një numër të funksionarve që si pas opozitës Maqedonase nuk ka paraqitur pronën në Komisionin për Antikorupcion. Deputeti Vëmëro DPMN Zbrane Petrushevski, gjasancës sot me përpyetje deputetesh, tha se pushteti po tenton të marginalizoj këtë aferë. Ai ka hedhur dyshime se bëhet fjalë për fshehje sistematike të pronës. Informacija za izbrani i imenuani. Nëse nuk bëhet fjalë për fshehje sistematike të pronës, atëherë Kovacevski duhet të kërkojë nga Komisioni Shtetëror për Parandalim të Korrupsionit shkurtim të gjithë funksionarëve që nuk kanë paraqitur pronën dhe të njëjtit i shkarkojë më një herë, sepse nuk e respektojnë ligjin. Nëse nuk e bën atë, vetëm hedh më shumë dyshim se bëhet fjalë për fshehje sistematike. Kryeministri Dimitar Kovacevski është përgjigjur deputetit se kjo aferë, e cila nuk ka asnjë bazë dhe seselia e Vëmëro DPMN-s është sinonim për krim dhe pronë jo ligjore në kurrizë të qytetarëve. Ai tha se nëse ka funksionar që nuk e kanë paraqitur pronën, duhet të sankcionohen. Çi është të serishte në politikë partia? Çdo funksionar, padallim nga cila parti politike vjen, padallim në cilën pozicion shtetërore, është i obliguar që në pajtueshmëri me ligjin t'i dorëzoj listë anketuese Komisionit Shtetëror për Parandalim të Korrupsionit për gjithë atë që posedon. Të gjithë ata të cilët nuk e kanë bërë këtë në afatin ligjor, duhet të sankcionohen në pajtueshmëri me ligjin, dhe nga ajo asnjëherë askush nuk është mbrojtur as nga unë, as nga cili do antar i qeverisë. Ndërkohë, kryetarja antikorrupsionit Biljana Ivanovska tha se mos paraqitja e pronës trajtohet si shkelje dhe si vepër penale. Në ato raste, siç tha ajo, ushqiptohet urdhër pagesa dhe antikorrupsioni kontrollon nëse pas asaj kanë dorëzuar lista anketuese. Nëse nuk dorëzojnë, atëherë i kyçin qendrat hetuese që janë në institucionet e tjera. Vitin e kaluar, kur kishte më shumë emërime dhe shkarkime, ne kemi bërë një aksion dhe atëherë dolën 710 funksionarë që nuk ishin dorëzuar lista anketuese. Për të gjithë ata, është ngritur procedurë. Për rreth 400 kanë mbaruar, për të tjerët vazhdon ende. Vëmëro DPMN para disa ditëve publikoi aferën për të cilën thotë se funksionarë të LSDM-s dhe BDI-s posedojnë prona sekrete. Në listën sipas Vëmëro DPMN-s ka shtëpi banesa Weekend Shtëpiza, hapësira afariste të fshehura nga opinioni me emrat të funksionarëve shtetëror, kryetar komisionesh, drejtor dhe udhëheqës të institucioneve.